Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit këtu në ABC News. Shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Gazmend Bardhi më në fund ka hequr çdo dilemë dhe ka pranuar publikisht Sali Berishën si vullnetin e shumicës së demokratëve. Deklarata erdhi ditën kur kryetari i grupit u kthye pas 2 vitesh në Selim Lut të kontrolluar nga Sali Berisha. Grupi i Bardhit dhe i Berishës më në fund u bashkuan, por në mbledhje mungoi Jorita Tabaku. Gazmend Bardhit jo deshën 7 ditë që të hidhte hapin e radhës. Pasi ai e theu akullin duke i shkuar Sali Berishës poshtë balkonit të hënën e 5 shkurtit. 2 vite më parë, Gazmend Bardhi në krah të Lurzimbashës e mbronte këtë seli nga Sali Berisha dhe të tjerë që nuk kursyen asnjë mjet për të rimarrë atë me dhunë. Por e shkuara duket e harruar për Gazmend Bardhin, që tashmë së bashku me 16 deputetet e tij, u mendon për 2025-ën, duke u rikthyer për herë të parë pas 2 vitesh. Prania jon sot këtu do të thot mirë kuptim, respekt për mendimin ndryshe. Ne jemi të bashkuar në diversitet, duke ruajtur secili qëndrimet tona. Gazmend Bardhi mbajti fjalën e parë jo para deputetëve, por mediave, për të sqaruar hapin e tij që 2 vite më parë do të mendohej i pamundur. Një parti e fortë do duhet i përfshi të gjitha flukset brenda vetes, dhe ne kemi nevojë për këtë më shumë se kur në Partinë Demokratike. Asnjë fjalë për Berishën në këtë fjalim, por ftesë për të gjithë ata që këtë të hënë nuk kishin në seli. Një parti e fortë do duhet i përfshi të gjitha flukset brenda vetes, dhe ne kemi nevojë për këtë më shumë se kur në Partinë Demokratike. Në sallën e mbledhjes, Bardhit i ishte rezervuar karrige drejtuesit si kryetar i grupit parlamentar të PD-s. Mungoi si në çdo mbledhje Jorida Tabaku, por edhe të tjerë si Ferdinand Xhaferaj apo Flamur Hoxha. Para deputetve, megjithatë, Gazmend Bardhi deklaroi hapin e radhës, atë të pjesëmarrjes 2 orë më pas në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Foltores, i zgjedhur si rrjedhoi kuvendit të stadiumit kur Berisha u konfirmua kryetari PD-së Ari Themelimit. Por rikthimi i Bardhit në seli, siç ai la të kuptohej plotësisht, ishte dhe njohja e Berishës si kryetar. Konesër, faleminderit. Njoh vullnetin e shumicës demokratëve. Kjo është pyetja më e shpesh që i është bërë Gazmend Bardhit dhe si që duket, përgjigja që e ka munduar më shumë prej 5 shtatorit, kur ai ul së bashku në një truez me Sali Berishën. Por sulmet e 2 viteve më parë, kur Gazmend Bardhi ishte brenda në seli së bashku me Lurzimbashën, janë lënë më njanë dhe tashmë Berisha edhe si kryetari i tij do të vijojë të drejtojë nga izolimi në shtëpi, ndërsa Gazmend Bardhi do të mbështete tek 16 deputetët e tij. Për ABC News, Erneta Shevroja. Ibsen Elezi e konsideron rikthimin e Bardhit në seli pa moral dhe bashkimin me Berishën si tallje për demokratët. Ai tha se me këtë lëvizje Gazmend Bardhi tregon se është një politikan pa shtyllë kurizore. Sot i Bardhi është tipik i politikanit, domthonjë që nuk ka shtyllë kurizore. Mund bëj gjithçka, mund të lëviz nga ato. Domthonjë është tipik, Gazmend Bardhi në këto ujra ka usu, shumica politikanëve aty nuk duket mos pas identitet, kanë zhbërë edhe fytyrën e politikës para opinionit publik, duke humbë besim. Po gjithsesi për demokratët, ajo çfarë ndodhi këto 2 vjet, që të përfundosh nga lufta me Gazmend Bardhin 8 janar, në përqafin me Gazmend Bardhin tregon që ai është tallë me demokratët. Shi, unë vazhdoj ta theksoj që nga 5-6 vjetë që PD-ja për shpërbëhet nuk përnda. Dhe këto dy ndarë janë dy copa që kanë betë që të dyja bashkë më do jenë një minerancë. Pra, jo të bashkohet me Gazmend Bardhin, po këto të bashkohet me këtë dunë, bashkohet vetëm Zoti, po erdi i shpëtoj nga Bataku ku kanë ra. Fakti që shkon Zoti Bardhi aty të rëgun që Bataku shumë më i keqë se që kemi se që mund ta mendoj dikush. Zoti Berisha e di fare mirë që Zoti Bardhi nuk ka asnjë kredibilitet në opinionin publik dhe të demokratët. Zoti Berisha i duhet për numra në parlament, Zoti Berisha i duhet për faktin sepse ka nevojë për deputet. Se betejën me elektoratin tashmë, ai Zoti Berisha e tregoi 14 maj që e ka humbur. Duke pas një figurë si Zoti Basha, e cili në më nifet në vazhdimësi për mashtrime në raport me demokratët dhe në opinionin publik, në një figurë që është ka qenë qendra e gjithë mendeve që kanë qarkulluar dhe pjesërisht edhe qarkullojnë.
Grupi parlamentar socialist e shtyu votimin për amnistin penale për javën tjetër. Majoranca ka pranuar një amendament të Partisë Demokratike për faljen e protestuesve dhe në këmbim do të siguroj shumicën e artë prej 84 votash, por socialistët do të shurtojnë një propozim të Ferdinand Xhaferit, sipas të cilit do të amnistoj edhe Ervin Saljani. Por ndërko, Ulsi Maja më herët e kishte mohuar mundësin e pranimit të këti propozimi. Kuvendi nuk do të votojë as këtë javë amnistin penale për lirimin e mbi 600 të burgosurve edhe pse ka një dakordsi mes Ramës dhe Bashës. Partia Socialiste ka marrë këtë vendim sepse ditën e njëjtë, vëmendja nuk do të jetë në parlament, por tek vizita e sekretarit të shtetit Antony Blinken në Tiranë. Shtyrja e votimit të këtij drafti bëhet edhe për t'u lënë më shumë kohë komisioneve për të hartuar një dokument të mirë menduar se kush do të përfitojë nga ky amnisti. Komisioni i Sigurisë Kombëtare, që është përgjegjës për këtë draft, shqyrtoi këtë të hënë nën për nën amnistin. Fryma e parlamentit është që të zgjerojë edhe më shumë propozimin e qeverisë në më shumë përfitues edhe në më shumë kategori. Në mesin e përfituesve janë edhe protestues që janë bashkuar aksioneve dhe tubimeve të opozitës përgjatë viteve të fundit. Majoranca e ka hapur derën Lulzim Bashës për të pranuar një amendament të Partisë Demokratike për faljen e protestuesve dhe në këmbim, Partia Socialiste do të siguroj shumicën e artë prej 84 votash për ta kaluar këtë ligj. Socialistët do shqyrtojnë një propozim të demokratit Ferdinand Xhaferi, sipas të cilit do të amnistohej edhe deputeti opozitës Ervin Saljani, i dënuar me një vit burg për kallëzim të rrem dhe që ende pret vendim përfundimtar nga apeli. Vet Saljani është distancuar duke thënë se nuk dëshiron që të jetë pjesë e përfitimit nga kjo amnisti. Mbetet për të parë se si do të shkojnë votat javën tjetër në parlament, sikundër do duhet të presin dhe ata të dënuar që do jenë përfitues nga amnistia penale. Kreu i grupit parlamentar socialist, Bledi Çuçi, thot se punët brënda partiz shkojnë mirë dhe raportimi apo logaridhënja para kryetarit Rama në asamble e quan si një detyrë në funksion të konsolidimit dhe përgatitjes për zjedhjet e ardhshme. Çuçi deklaroi gjithashtu se nuk bëhet fjalë për zjedhjet të parakoshme. Asambleja socialistëve shërbeu si një skaner dhe llogaridhënie për punët e partisë si dhe një përgatitje përfitore të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Kështu i komentoi Bledi Çuçi kritikat e kryeministrit Edi Rama gjatë mbledhjes me të vetët. Kreu i grupit parlamentar të socialistëve deklaroi se brenda partisë punët shkojnë mirë. Dham llogari apo në një farë mënyrë diskutuam për gjithçka kemi bërë deri dje në bazë të agjendës të paracaktuar dhe mas një muaji me një agent prap të përcaktuar, do diskutojmë dhe do japi se cili logari për detyrat që ka ne oponencën e bëjmë, kur meret vendimi për diçka, e gjithë oponencë, e gjithë diskutimet bëjmë dhe sa meret vendimi. Në momente që meret vendimi, ne jemi solid pastaj në qëndrimin ton, dhe kjo në fakt është një nga vlerat që leadershipi i Partisë Socialiste e ka krijuar, do thoja, mbas shumë turbullio që ka pasur edhe Partia Socialiste në momentet saktuara. Çuçi përjashtoi mundësinë për zgjedhje të parakoshme. Është krejt normale që një vit përpara zgjedhjeve elektorale ne të fillojmë organizimin kapilar, gradual të Partisë Socialiste për të përgatitur për zgjedhjet. Kështu që ky është një proces krejt normal dhe s'ka të bëj fare as me në një paramendim apo një frikë që t'jemi gati. Bledi Çuçi sqaroi se nuk bëhet fjalë për pastrim të partisë nga ata që kanë të bëjnë me drejtësinë, por distancim, duke e lënë drejtësinë të bëjë punën e vetë. Partia Socialiste, që nga kryetari edhe deri tek zyrtari, po themi i fundit i Partisë Socialiste, ka deklaruar shumë qartë përpara publikut, përpara shqiptarëve, përpara njerëzve që kush ka punë me drejtësinë do merret me drejtësinë. Ne nuk bëhemi mburoje për drejtësinë. Përsa i takon amendamenteve të opozitës për amnistin penale, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste tha se nuk do të merret në konsiderat falja e deputetit Ervin Saljani. E konfirmoni një absolutisht po. Me zotit, ma e shë nuk do në asim njërë vepra e Saljani nuk do të nuk do të amnistohet. Absolutisht jo se është kundër parimit të amnistisë. Dhe kjo votohet e avës tjetër. Një 39-vjeçar u arestua nga policia pas vetvrasjes së një 27-vjeçare. E reja ishte hedhur nga taraca e katit të 4 të një godine në Kamës një ditë më parë. Dyshohet se shkak të jetë bërë publikimi i një foto intime i të dyve nga ana e 39-vjeçarit.
Një personazh i njohur në rrjetin social TikTok dyshohet se ka çuar drejt vetvrasjes një 27 vjeçare të cilës i kishte publikuar një fotografi intime në internet. Të dielën u raportua se Reja ishte hedhur nga taraca e katit të katërt të një pallati në rrugën Teuta në Kamës ku jetonte me qira. Por tashmë ngjarja merr një tjetër kthesë. Sipas policisë, ajo i ka dhënë fund jetës për shkak të fotografisë që është publikuar në rrjetet sociale. Në pranga ka rënë Altin Çoku, 39 vjeç, i cili dyshohet se ja ka publikuar foton intime vajzës, pamje e cila ka qarkulluar edhe në rrjete të tjera si në grupe Telegrami. Burime për ABC News pohojnë se Reja ishte në proces divorci me bashortin e saj nga Kosova dhe gjatë kësaj kohe ishte njohur dhe kishte konsumuar raportin intim me Altin Çokun. Asa ke po foton që qarkullon për TikTok? Ndryshe nga policia që njoftoi për vetvrasje të 27 vjeçares nga lartësia, familjarët e së ndjerës thonë se Reja nuk është vethedhur nga lartësia, por është vrarë në rrethana që duhet të hetohen. E kanë vrarë. Kanë vrarë gocën, se ajo nuk lete gocën 2 vjeçe. Ajo ka gocën 2 vjeçe, nuk do e kishte lënë kurrë. Goca nuk e ka vrarë veten. Gocën ma vranë. Kaqësh. Unë du dënimin më të rrept. Unë nga ana imes personale si daj, unë kërkoj që ajtë dënot me burë për eqen. Për këtë ngjarje, arrestuari Çoku ka në llogarinë e tij në TikTok edhe një bisedë ku fliste me një bashkëbisedues për shpërndarjen e fotos, duke shpjeguar se si një person i kishte marrë fotografin nga telefoni që e mbante pa kod. Policia ka dyshime se nuk është rasti i parë që 39 vjeçari bënte të tilla presione ndaj vajzave. Autoritetet po verifikojnë një tjetër rast në Laç, ku Altin Çoku ka shantazhuar me foto intime një vajzë tjetër. Perimetri i sigurisë për fëmijët duhet të jetë edhe virtual. Sipas pedagogut dhe ekspertit të sigurisë Ervin Karamuço, kjo do të mundësojë që të miturit të qëndrojnë larg keqbërësve të internetit. Sidomos rrjetet sociale kanë ndikuar edhe në vrasjet e adoleshentëve me armë të ftohta kryesisht, kanë ndikuar edhe në prostitucion, mendoni pra, ne i kemi detyruar fëmijët, të miturit flas, nën moshën 18 vjeç të prostituohen vetëm nëpërmjet materialeve shantazhuese që hidhen në internet. Kur flasim për perimetrin e sigurisë që e ka lançuar me të madhe ministri Brendshëm, perimetri i sigurisë është edhe perimetri virtual. Brenda shkollave tona dhe brenda celularëve të fëmijëve tan, sigurisht ata që nuk janë madhor, duhet të ketë një kontroll shtetëror sepse parandalojmë kriminalitetin në rritje. Një ditë pas zjarit në katin e nëndeshëm të urgjencës në Qesutë, ende ky spital nuk është në funksion të plotë. Aty pranohen vetëm urgjencat e rënda, ndërsa të tjerat vazhdojnë të përcillen tek spitali i traumës dhe tek sanatoriumi. Ndërkaq, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se nuk do të ketë gjoba për serbët që përdorin dinarin si pjesë e një tranzicioni të butë drejt heqjes përfundimtare të kësaj monede. Por Kurti, në të njëjtën linjë kundërshtimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si deri tani deklaroi se nuk do të ketë tërheqje nga ky vendim. Serbët e Mitrovicës së Veriut protestuan duke kërkuar anulimin e heqjes së dinarit. Politika do jetë në fokusin ton mbrëmjen e sotme, me mua në studio bashkohet analisti i njohur Arben Meçe. Zoti Meçe, mirë mbrëma dhe faleminderit që jeni në ora e fundit këtu në ABC News. Mirë mbrëma, faleminderit ju. Zoti Meçe, Gazmend Bardhi dhe grupi i tij deputetëve sot u rikthyen pas 2 vitesh në selinë e Partisë Demokratike, duke e cilësuar atë si një ditë bashkimi të demokratëve, ndërkohë një tjetër fraksion i Partisë Demokratike zyrtare, ai Lulzim Bashës, zhvillon aktivitetin politik të saj jashtë godinës së Shupit në një seli të marrë me qira. Zoti Meçe, në opinion tuaj, çfarë bashkimi është ky? Tani për të thënë për bashkimin së pari, do të flasim për ndarjen, që pasaj flasim për bashkimin. Ndodhi një fenomen ku një grupim u shkëput ose prodhoi një strukturë të veçantë që mund ta quajmë fraksion, mund ta quajmë grupim politik, si duam ta quajmë. Dhe ajo që vë në debat edhe në qarjen e sotme është pse u bë ndarja. Cili ishte motivi,
kjo pëndarje. Unë ndanë për qëndrimin dhe persekutuarve, unë ndanë për qëndrimin dhe qeveris, unë ndanë për qëndrimin dhe pronave. Një nga motivet që ata kanë dhënë është shpalja e Berishës në Ngrata. Atëre vetëm një ka qenë arsyeja, shpalja e Berishës në Ngrata. U prodhuan dy grupime, një grupim i cili në Ngratën e Berishës e shpalli si një akt të plot të shkëputjes dhe distancimit, dhe një grupim tjetër që ishin të besuarit e Berishës që thanë pavarësisht në Ngrata ose jo, Berisha është udhësi jonë dhe aji është pika rrëdhën cilët ne bashkohemi. Tani, grupimi Bardhi pretendon që u bashkua dhe u bashkuan sepse reflektua në këtë periud me tezën që vetëm bashkimi do të jetë motivi kryesor për të prodhuar një opozit të fuqishme dhe mëtej në tendencë për të parë pushtetin. Pyetja shtrohet, problemi që ata u ndanë zgjidh dhe ku ndodhet ky problem sot, në çfarë stadi ndodhet? E vërteta është që problemi kryesor për cilin ata u ndanë dhe tani më lejon ta them në thojza u ndanë, ishte Berisha. Berisha vazhdon ti në Ngrada. Berisha jo vetëm që është në Ngrada, por edhe sot vetë ditje është një person i cili nga të gjithë partnerët tanë strategjik, perëndimor, është person i padëshiruar dhe qëndrimisht, një ditë të bukur, Bardhi kryen akten e tij të faljes dhe vete poshtë balkonit të Berishës, thret rrafë të Berisha dhe natyrisht që gjithë lëvizja në thelb nuk ishte që tjetër, vetëse rikthimi në gjirin e Berishës. Çka do thotë tani, tu thon analiza, nuk kemi të bëjmë me një ndarje, por kemi të bëjmë me një lëvizje të paramenduar të këtij grupimi që në momentin kur u shpallën tash quajturën ndarje. Sot më fal zoti Meçe, sot Bardhi ka deklaruar se demokratët nuk duhet të jenë të përçarë dhe është koha që të hapen drejt ideve të reja, por pyetja që unë dua të ngre është se pse janë dashur këto dy vite gazmet Bardhit, luftë duhet thënë brenda Partisë Demokratike dhe grupit të rithemelimit, duke hedhur madje edhe akuza penale ndaj Berishës apo babit të Zenit, siç ai vet e ka konsideruar dhe më pas për të bashkuar sërish sot bashkë me të dhe mbi të gjitha për ta kuptuar gazmend Bardhi pas dy vitesh që demokratët duhet të jenë të bashkuar dhe të hapur drejt ideve të reja. Pra pse i është dashur kaq shumë kohë? Atëherë, jo pa qëllim thash ndarjen në thonjza, sepse që të lexosh Bardhin, duhet të lexosh dhe Berishën në të gjithë manovrimet e tij politike, në skemat e tij 30 vjeçare, në mënyrën se si ai ka operuar për të prodhuar ngjarje në politikë. Që në momentin kur presioni ndaj Bashës ishte jashtëzakonisht nga faktori partner strategjik për të përjashtuar Berishën nga partia, në atë moment Berisha ndërtoi skemën dhe prodhoi të shqyqytën fraksion Bardhi, të cilën e implementoi pranë Bashës me synimin që kjo lëvizje anti-berishiane, e cila kishte një domethënie dhe shpirtërore, po kishte një të vërtetë të madhe, gradualisht të filloi të kapej nga njerëzit e infiltruar të Berishës, dhe ky ishte Bardhi me disa deputet të Partisë Demokratike, dhe më tej gjithë kjo lëvizje anti-berishiane të sfumohej duke bërë që anti-berishizmi brenda Partisë Demokratike të kapej nga ky grupim dhe të zhdukej si linjë duke sjellë të pasoj triumfin total të Berishës. Pikërisht, misioni Bardhit nuk ka qenë ai për të cilin ai u ekspozua në momentin e parë edhe me sharje dhe me ofendime dhe me panelitete dhe me deklarata nga më të fortët kundër Berishës, por ka qenë thjesht një lëvizje e kamufluar që të mirëte drejtimin e Partisë Demokratike të Luizim Bashës. Mos harojmë që jo më parë se sa dikur rreth 6 muaj u bë një lëvizje shumë e fuqishme ku në krye të kësaj lëvizje ishte Saljani, të cilët tentuan me një mekanizëm të votimit të brendshëm të mirnin përfundimisht drejtimin e Partisë të Luizim Bashës.
Në këtë moment, nga Lulzim Basha, është bërë një përjashtim masiv. Në atë moment, ky përjashtim masiv i këtij grupimi u interpretua si një lëvizje jo demokratike e Bashës. Por koha vërtetoi që informacioni që kishte Basha mbi këtë grupim të penetruar brenda Partisë Demokratike të Bashës kishte synim të ta minonte atë si lëvizje. Ndërka ajo dështoi dhe me një mbasëshim dhe saja para 5 muajsh në skem u rikthye tashmë Bardhi me grupin e deputetve të cilët praktikisht kishin qenë të infiltruar pranë Partisë Berishës. Pra sot, sot Bardhi dhe grupimi i deputetve që ata mbështesin ka njohur Berishën si lider të demokratëve, apo jo? Pavarësisht mangjes që, që Bardhi ju ka bërë pyetjeve. Pavarësisht Bardhi që ju ka bërë shmangjen e pyetjeve të gazetarve nëse ai e nje Berishën si lider, sot e tregon një fakt i till, pra ky bashkim, ndoshta nuk e di si mund ta konsideroni ju, ndoshta dhe një bashkim të sforcuar që Bardhi sot ka pranuar Berishën si lider? Atëre, Bardhi nuk të terezojmë sot. Bardhi të terezojmë për para 5 muajsh, kur filluan lëvizjet e para, kur grupi Bardhit demokratëve, pra grupi i deputetëve të Partisë Demokratike, që në fakt ishin për krahas Berishës, por që u infiltruan pranë Bashës për t'i marrë atë partinë, bëri lëvizjen në një sallë të një hoteli në qendër Tiranës dhe shpallën bashkimin e grupe e deputetëve. Dhe në atë bashkim, praktikisht, Bardhi me një zbutje të qetë njojti realisht Berishën, sepse ulë me Berishën, dhe në të gjithë artikulimin në ato tavolina, Berisha ishte lideri real i Bardhit. Dhe a do të mund të arrin të jenë pra ky grup, grupi i rithemelimit dhe grupi i Bardhit, të hapur drejt ideve të reja me Berishën? Edhe njerë, ky bashkim nuk është bashkim, ky është rithim në origjinë. Skema për të marrë partinë e Bashës dështoi, tashmë po bashkohen dhe tashmë në realitet kemi grupimin Euroatlantik Demokrat dhe grupimin Anti-Euroatlantik që në thelb nuk është tjetër veç se Berisha, pavarësisht që deri tani Berisha dhe përkrahas të tij kanë artikuluar prezencën e Bardhit si një faktor ndërmjetës që tashmë ju bashkohet Berishës. Bardhi asnjëherë nuk ka qenë jashtë Berishës. Bardhi ka qenë në një mision të ngarkuar nga Berisha me një synim të vetëm, të mirë të partinë Lulzim Bashës. Kjo skem ka dështuar tashmë. Atëre Bardhi, por i kthehet atje nga mori detyrën dhe atje ku ka praktikisht qendrën e vetë, atje ku ka lidhur zinxhirët e vetë. Zoti Meçë, ndërkohë që kemi... Qartë, ndërkohë që kemi një opozitë të përçarë, duhet thënë të ndarë në fraksionin, nga ana tjetër, kemi një parti socialiste që duket se është më e qartë dhe më e organizuar në aksionin e saj politik. Vetëm një ditë më parë, Partia Socialiste ka mbledhur asamblen e saj dhe ajo çfarë unë dua t'ju pyes juve është se çfarë mundi të sjellë asambleja e Partisë Socialiste në këndvështrimin tuaj, diçka që ndoshta mbeti larg syrit të mediave apo publikut. Atëre, asambleja e thjeshtë me Partisë Socialiste nuk ishte gjë tjetër veçse një mbledhje pune organizative, nuk ishte asnjë lloj mesazhi politik, sepse nuk ishte ndërtuar për atë punë. Pra nuk ishte një asamble në të cilën do të trajtoheshe program politik i sotëm, apo i nesëm i 2025-ës për zgjedhjet e reja. Nuk ishte kjo që. Synimi kryesor dhe natyrisht ai që gjeneron energjinë atje dhe që rrit adrenalinën e lëvizjes asaj partie është Rama, dhe Rama tenton që i gjithë atë plogështi të fitoreve të një pasnjëshme dhe plogështi që sjell pushteti të filloj të vërë në qarkullim që këta njerës duhet me dojë mos lëvizin. Dhe duket sikur vetë kryeministri po bën opozitën e partisë të tij. Nuk e dinë, kemi qenë shpeshherë në bashkëbizetim bashkë dhe teza ime ka qenë gjithmonë që Rama problemi nuk e ka me opozitën. Rreziku më i madh i Ramës është të administroj pushtetin, të administroj jetgjatësinë në pushtet. Dhe kjo jetgjatësinë në pushtet në çdo lloj parimi, në çdo lloj parimi të analizës politike që i bëhet një qeverisje,
sa më tepër që ndonë pushtet, aq më tepër korrupsioni e mbulonat e qeverisje. Shka do të thot, njoja këti faktori, njoja këti reziku që është real dhe që ne kemi edhe evident, do të thënë, dhe jo pa qëllim ne shohim me 10 ministra të cilët janë objekt i spaku dhe disa prej tyre janë edhe të futur në proces gjyqësor, penalizuar në këtë rast. Pra të gjitha këto janë fenomene që vijnë nga jetgjatësia e pushtetit. Dhe kjo jetgjatësi e pushtetit në një mendje që quhet Rama ka bërë që ai të bëjë lëvizje brenda Partisë Socialiste duke e prodhuar oponesën brenda që kjo ky grupim politik që sot është në qeverisje të zhvillojë brenda vetvetes një luftë të brendshme e cila do gjeneroj atë adrenalinën dhe që nuk do të lerë kolesterolin thuhet e pushtetit të jetë prezent në trupin e kësaj partie. Ai praktikisht nuk bën gjë tjetër veçse po i bën fizkulturë kësaj partie dhe fizkulturë do të thotë që të gjeneroj brenda vetvetes dhe kritika, të përgjeneroj dhe përjashtime dhe të mbaj në tension të gjithë trupën, qoftë në egon për të qenë prezident në politik, qoftë në egon për të kapur postë politike në politik, por qoftë edhe në goditjen që i bëhet apatist njërë dhe tjetër, që do thot përjashtim dhe largimin nga funksionet politike, që natyrisht është ëndër kujdo që merret në politikë. Zoti Meçë, dua të ndaj dhe një tjetër ngjarje të për të rëndësishme me ju, siç është vizita që sekretari amerikan i shtetit pritet të bëjë në vendin ton, kryesisht në Tiranë, ku do ketë dy takime të rëndësishme, atë me kryeministrin Rama dhe gjithashtu me kreun e SPAK, Altin Dumani. Për ju, çfarë domethënie ka kjo vizitë? Atëre, së pari, duhet të theksojmë që ministri i jashtëm, po sekretar shteti, po në konceptin popullor ministri i jashtëm i Amerikës, që do thotë është numri një i politikës të jashtëm Amerikës, në këtë lëvizi që po bënë drejt një aktiviteti sigurie që bëhet në Gjermani, po qëndron vetëm në Shqipëri. Çka do thotë që nuk kemi të bëjmë një çështje ballkanike, që është bërë shqisimi politikës amerikane, ose që do të jetë dhe orientim politikës amerikane, sepse në këtë lëvizje ballkanike, ai do shkonte në Kosovë, do shkonte në Serbi, do shkonte në Maqedoninë e tjera, po vjen vetëm në Shqipëri. Pra, në qendër të vëmendjes të politikës jashtëm amerikane është Shqipëria. Pse? Praktikisht, pse tani? Sepse prej kohësh kemi thënë që Shqipëria po merr rol shumë aktiv në pozicionin geopolitik në marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk është e rastishme se Shqipëria ka qenë bashkë firmose në Qendrën e Sigurimit dhe ka drejtuar për një periudhë të caktuar Qendrën e Sigurimit me vendimare të cilat kanë qenë shumë serioze në politikën e jashtme në globale, sidomos në politikën antiruse dhe anti-kineze. Dhe këtu faktori shqiptar ka qenë evident dhe ka qenë i dukshëm. Pra, partneriteti diplomatik geopolitik i Shqipërisë në marrëdhënie me Amerikën ka qenë i dukshëm. Më tej, ka një partneritet shumë të fuqishëm ushtarak sot në këtë moment që flasim midis Shqipërisë dhe Amerikës. Më kuptoni, po flas Shqipëri nuk po evidentoj fare pozicione politike, po po qëndroj për Shqipërinë dhe pastaj nga rrjedh kjo një gjë mund bëjmë çfarë do analizë pse është në Shqipëria. Por mos harojmë që në Shqipëri në këtë moment që flasim po gati është bërë aktive një nga bazat ushtarake të Shteteve Bashkuara të Amerikës, që është në Kuçovë. Është një nga pikat më serioze mbështese të operacioneve ushtarake ajrore amerikane. Më tej, në Shqipëri është avangarda e një shtabi operativ të forcave operacionale amerikane. Në këto moment që flasim, në Shqipëri janë disa njësi forca speciale amerikane. Në këto moment që flasim, është në diskutim dhe do të jetë drejt ekzekutimit një port strategjik i forcave të NATO-s që është i Porto Romanos, në cili ka mbaruar si projekt dhe do të jetë tani në fazën e tenderimit dhe ekzekutimit. Në këto moment që flasim, një pikë shumë e fuqishme e forcave ajrore amerikane është edhe Gjadri, i cili natyrisht është në kuadër të marrëveshjeve dhe marrëdhënieve ushtarake midis Shqipërisë dhe edhe Amerikës. Pra kjo është një ushtarake. Ndërkohë, Shqipëria është avangarda e strukturave
diplomatike amerikane në zonën e Ballkanit ku betejë midis linjës euroatlantike dhe flukseve dhe ndikimeve ruse dhe kineze është llogore tashmë, është fush betejë. Në këtë moment flasim fush betejë. Dhe natyrisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në partneritet tashmë vit të kryeministrin me kryeministrin po kanë caktuar individin i cili do të jetë zëri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan. Pse? Faktori shqiptar në Ballkan është faktori më stabilizues dhe më decisiv për jetën dhe për zhvillimet geopolitike që ndodhin në Ballkan. Pse? Faktori shqiptar është në Maltëzi, faktori shqiptar është në Maqedoni, faktori shqiptar është në Kosovë, faktori shqiptar është në Shqipëri, dhe mos harrojmë që ka influencë edhe në Greqi sepse kemi territore ku faktori shqiptar është shumë prezent. Natyrisht, gjithë kjo ky mozaik i faktorit shqiptar në Ballkan ka si lider ose si përfaqësues të zërit të Amerikës, tashmë ka personin që do të takoj sekretari i shtetit në Shqipëri dhe që natyrisht është kryeministri Rama. Kështu që mesazhi jepet për të gjithë faktorin politik, qoftë Kurtin, qoftë linjat e Malit të Zi që janë ishte kryeministja si ishte në Isajrova. Qoftë i sot kemi në Maqedoni që drejtimin politik të qeverisë ka kryeministri shqiptar Talat Xhaferi. Gjatë Xhaferi, po. Pra, po të shikosh, në këtë moment, faktori shqiptar është bërë decisiv për jetën politike, por natyrisht, tash edhe njerë, mesajet e orientimit politik amerikan nuk do t'i marrin më tani drejt për drejt në përmjet Amerikës, por do t'i marrin në përmjet Ramës dhe fjallë e Ramës e zëri i Amerikës në Balkan. Qa është mesajit në gjykimin tim i takimit me Ramën, ndërko kemi dhe një pik tjetër që është takim me Dumanin. Shkurtimisht se nuk na premton shumë dhe koha zoti Meçë diçka. Atëherë po e them këtë, sa isha thënë tani, atëherë Amerika ka shpallur prej kohësh që lufta kundër korrupsionit është interes strategjik i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Çka do të thotë? Ata do të japin edhe një herë mandat të fuqishëm Dumanit dhe natyrisht goditja që do bëj Dumani ka në propaskien faktin që është mbrojtja e drejtë për drejtë Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe praktikisht është në linjën e politikës amerikane për shkatrimin e çdo elementi të korrupsionit në Shqipëri, çka do thotë që është një gjë shumë pozitive dhe në këtë kuadër Dumani do marrë jo vetëm mbështetjen, pra i merr jo vetëm mbështetjen për çfarë ka bërë deri tani, por njëkohësisht do marrë orientimin për të vazhduar goditjen deri në shkatrimin përfundimtar të korrupsionit në Shqipëri. Zoti Meça, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje me mua në ora e fundit. Mirë, do shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer sërish në ora e fundit me mua në studio nëpërmjet një komunikimi të drejtë për drejtë bashkohet kryeredaktori Noa.l Edison Kurani. Edison, mirëmbrëma, të falenderoj që jetë drejt për drejt në ABC News. Mirëmbrëma dhe juve. Edison, doja që së bashku të shikoni fillimisht faqen e partë të ABC News, beleri pjesë e grupeve me influencë, Labani mbiemri në certifikat sheu, frik nga komisionet e timore, Blendi Çuçi, Aspak, opozita, shqetësohet vetëm për çështjen penale të Berishës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Blendi Çuçi deklaroi se opozita nuk është treguar serioze për ngritjen e komisioneve hetimore. Sipas tij, shkaku i vërtet për të cilën shqetësohet opozita është çështja penale ndaj ish kryeministrit Berisha. Doja të ndalesha pikërisht tek Noa.l. Ju Edison, faqen e parë të kësaj medie e hapni me Greqia, nuk do ta njohë kur Kosovën si shtet, tha Miçotaqis në takim me Vuçin. Tema, gazi pse shkon në Elbasan, por në Shqup është lajmi par i kësaj të përditshme. Ndërkohë, beleri pjesë e grupeve me influencë zbulohet identiteti, mbiemri i tij në certifikatë sheu, lidhja me vrasjen e Katsifas është lajmi par në Java News.l. Lexo.l, nuk po bashkohen, por e shtohen.
shqiptarja.com. Bashkimi me rritëm e limin Bardhi zbardh detaj në report televizion, mos besimi ishte i madh, doja leadership të ri, por dështova dhe ju binda shumicës. Ku ajo në faqen e partë të saj apë me Rama Veliaj Vlezrit si amez në partin socialiste, agjensia telegrafike shqiptare, liderët e Balkanit përëndimor të akohen më 28 dhe 29 shkurt në Tiran, doja të ndalesha tek Kosova Pres, Maqedonësi për sistemin antitank, jemi në pritjet ofertës nga SBA dhe ora 24, media e Maqedonisë Veriut. Janeva në mëngjes shkon në punë te studioja e djalit të saj, pas ditë kthehet në burgun e Idrozovës. Ishin këto edison disa nga titujt kryesor të medjave online, ku sigurisht vënd të parë zë, le të themi, rikthimi i Gazmend Bardhit në Selim Blu, pas dy vitesh luft brënda partisë demokratike dhe gjithashtu akuzave penale që ka drejtuar drejt Berishës. Nuk e di si e keni par ju këtë rikthim apo bashkim, si që ka quajtur Gazmend Bardhi. Nga ana mediatike, shqipoj që ka një përpjekje për t'i dhënë buj këti informacionit, pra fakti që është rikthyer një pjesë e grupit parlamentar që e kishe braktisur Partin Demokratike të drejtuar nga Berisha. Ata janë rikthyer pra në selin e kryesore, në selin e Shqupit, për dhe janë larguar se tuat që selisë të marrë me qera diku afer kryesis të parlamentit. Gjykoj se këtimi i Gazmend Bardhi dhe disa deputetet të tjerë është një përpjekje që të ketë të funksionoj 20 shkurti. Mos harrojmë se data 20 shkurt, e cila është ditë simbolike e përmbysjes së komunizmit në Shqipëri, është shpallur si një ditë proteste të madhe kombëtare, e një demonstrate që ka thirrur Sali Berisha. Dhe ky bashkim të themi, mendoj se vjen në vazhdim e përpjekjeve që ketë një masivitet të prezencës së opozitarëve, pra demokratëve në 20 shkurt. Ja, për shembull Edison, po të shohim edhe gazetën Tema, media e shkruar me këtë lajme në faqen e parë, pas dy vitesh Bardhi shkel për bashkim në Selinë e zaptuar nga Berisha, Gazi pse shkon në Elbasan, por në Shup, është një pyetje e ngritur nga kjo e përditshme. Amnistia penale, Partia Socialiste në kërkim të 84 votave, pse u shty votimi i draftit, është një tjetër lajm në faqen e parë të gazetës Panorama, dhe gazeta Fjala e hap faqen e parë të saj Berishistët dhe Bardhistët bëhen bashk. Pra, me sa duket edhe në median e shkruar, ky është lajmi i parë në faqet e para të tyre. Po, natyrisht është një zhvillim i rëndësishëm në kampin politik opozitar, por nuk mendoj se kanë ndonjë tëre satisfaksionuese të teme. Nga ana tjetër, nëse mund të them diçka, ka zhvillime në kampin politik në pushtet, ku Asambleja e Partisë Socialiste kishte zhvillime të rëndësishme, mund të themi dhe paralajmërime për zhvillime akoma më të rëndësishme në muajin mars, kur pritet një rikthim i Asamblesë së Partisë Socialiste. Ajo që kam bërë në orët e fundit pas të zhvillimit të sesionit të Asamblesë Emiliano, ka qenë se një pjesë e opinionistëve të cilët tradicionalisht njihen si mbështetës të kryeministrit dhe Partisë Socialiste, ka filluar të shprehin një lumë kritikash në debatet televizive ditët e fundit për problematika që shfaqen gjithmonë në lidhje me personat të dyshuar si të korruptuar në radhët e Partisë Socialiste. Dhe kjo mendoj se është diçka, pra një element i ri në media që po shfaqet pra përmes disa eksponentëve tradicionalisht majtës, të cilët kanë filluar të kenë kritika ndaj Partisë Socialiste. Megjithatë, Edison, doja të ndalesha edhe te një lajm tjetër i rëndësishëm. Ju e keni hapur faqen e parë të noa.al. Greqia nuk do ta njohë kur Kosovën si shtet, tha Miçotakis në takim me Vučin. Pra, është edhe ky një nga lajmet e fundit. Nuk e di si e ke parë ti këtë takim mes tyre. Po, e kam ndjekur, e kam monitoruar dhe mund të them që thirrja e Miçotakis vjen si paket me Shqipërin, sepse ju e dini që Shqipëra greke të themi është si motra e Greqisë, dhe të dyja shtetet padyshim që bëjnë ashtu si që thotë shteti i madh në këtë rast Greqia.
Unë mendoj që ka një sërë arsye që Mitsotakis dhe qeveria e tij po i bëjnë këto veprime. Deklarata e sotme në Serbinë në Beograd, unë mendoj që ishte e panevojshme dhe e pakërkuar. Ai nuk u bë gjatë konferencës së shtetit, nuk u bë gjatë pyetjeve përgjigjeve të gazetarëve. Ishte një deklaratë që mendoj që ishte përfshirë në fjalën e kryeministrit grek Mitsotakis në takimin me Aleksandar Vučić në Beograd. Ishte, si të thuash, një shpagim që vazhdon të bëj fala greke kundër Shqipërisë, sepse ajo është shumë e interesuar, po shumë, si kundër e kemi parë, që Fredi Beleri, një eksponent i mbështetur nga Lëvizja Bashkëfitorim e Sali Berishës dhe Ilir Metës, dhe të cilët ka të dy u tërhoqën të themi të paktën publikisht prej tij, dhe mbeti si thuash një jetim i përkrahur nga minoriteti grek dhe sigurisht nga qeveria greke, pra rasti Beleri ka bërë që të ketë kaq shumë probleme mes Shqipërisë dhe Greqisë, e ndërkohë Greqia është duke zgjeruar probleme, si thuash, kritikën dhe shpagimin e saj edhe me shqiptarët e Kosovës. Siç e thash pak më parë, ishte e panevojshme, por me sa duket është në vazhdon e përpjekjeve që po bën Greqia përfshirë dhe kërkesën për veto, që ju e dini e bëri disa javë më parë, për të detyruar palën shqiptare, që Fredi Beleri të vendose si krye bashkiak i një marë, edhe pse a jeshtë në akuzë penale për vjedhje votash. Me gjitha të, për shkakun e vetos, Greqia nuk është mbështetur nga Bashkimi Evropian, kryesisht edhe nga Gjermania. Edison Gurani të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit. Mirë, këtu kemi ardhur dhe në fund të këti emisioni, abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të lexoni të gjitha lajmet në kohë reale, por gjithashtu mund të na dëgjoni dhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë natën e mirë.